simahum fi wujuhihim min athari sujud. Dhe fytyrat e tyre kanë shenjën e sejdës së tyre. Fytyra e besimtarit ka shenjën e sejdës, mirësia që të karakterizon më pas si një besimtar që je. Ke shenjat e sejdës në fytyrën tënde në të gjitha sjelljet e jetës tënde të përditshme. Ke shenjat e sejdës në fytyrën tënde, në karakteristikat e tua, në moralin tënd, në sjelljen tënde, në fjalët e tua, në veprimet e tua, ty të karakterizon sejdëja. Sepse sejdja që ti vendos kokën për kënaqësitë të Allahut xhaleshanu është një ushqim i madh shpirtëror që ti ushqehesh me të dhe më pas e sjell në praktikën e përditshme. Në radh par kënaq zemrën tënde, kënaq shpirtin tënd, lumturohesh vetëm me të mirësitë të mëdha që të ka dhënë Allahu, që elhamdulillah na ka bërë musliman dhe më pas këtë mirësi përpiqesh sa ke mundësi ta shpërndash dhe të tjerët.